Në vit të sensibilizojnë opinionin për nevojat e tyre. Instituti i Integrimit të Jetimëve Shqiptar kërkon shpalljen sa më shpejt të ditës kombëtare në ndihmë të tyre. Kreu i këtij instituti ka shpallur në një konferencë përshtyp një tjetër datë të caktuar nga parlamentarët shqiptar për të kujtuar këtë ditë. Ne i propozojmë kryesisë së Kuvendit të Shqipërisë për të shpallur 20 majin si dita kombëtare në ndihmë të jetimëve të Shqipërisë. Ndihma ndaj kësaj bashkësie është plotësisht realizueshme pasi mundësitë ekzistojnë. Ka vendosur që 20 maj të jetë dita kombëtare e jetimëve. Të gjithëve s'ju ka munguar dita, por integrimi, mbështetja dhe ardhmja. 8 motra karmelitëve. Kjo pjesë 8 maj si ditën kombëtare në ndihmë të jetimëve. Një kërkesë kjo e mbështetur nga Akademia e Shkencave, shoqata jo qeveritare si dhe intelektual shqiptar, të cilët e konsiderojnë këtë iniciativë si një shërbim për të ardhmen e përbashkët. Të shpallim 20 majin ditën kombëtare në ndihmë të jetimëve. Kjo ka qenë thirrja që Instituti Kombëtar i Integrimit të Jetimëve të Shqipërisë i ka bërë mediave, biznesit, shoqërisë dhe parlamentit shqiptar. Të mbështetur nga Akademia e Shkencave, nga shoqatat jo qeveritare si dhe një grup intelektualësh, Instituti i Integrimit ka menduar 20 majin si një ditë ku të gjithë do të mendojnë më shumë për atë shtresë të shoqërisë që shpesh harrohet. Fëmijët jetim, ata që rriten në jetimorëve dhe ata që rriten në rrugëve. Ndryshimet politike të pas viteve 90 bën që të krijoheshin diferencimet e mëdha ekonomike dhe shoqërore, çka ndikoi edhe më shumë në braktisjen e shumë fëmijëve të posalindur dhe në shfrytëzimin e atyre të lënë jetim. Ilir Çumani, drejtori i Institutit të Integrimit të Jetimëve, në fjalën e tij, solli shembuj pafund ku Shqipëria dhe populli i saj kanë dhënë ndihmën e tyre për njerëzit në vërtetësi, si ndihma që u dha Kosovës apo humanizmi i shprehur në tragjedinë e 9 janarit. E duke vlerësuar filozofin tonë si popull, Çumani bëri thirrje për të qenë më të vëmendshëm ndaj këtyre fëmijëve dhe më të kujdesshëm për të mbrojtur këto vlera që kemi duke mos i lënë të zvarriten në rrugëve. Pikërisht për këtë arsye Kuvendit Shqiptar i është kërkuar që data 20 maj të shpallet si dita kombëtare në ndihmë të jetimëve, duke e vlerësuar si një iniciativë humane në shërbim të së ardhmes së përbashkët. shqiptar. Fati ka detyruar të rriten vetëm, pa patur asnjëherë kujdesin dhe dashurinë e një familjeje. E më pas jeta herë e vështirë dhe herë e lehtësuar, shteti shpesh i ka harruar. Jetimët shqiptar kanë kërkuar sot që të paktën një ditë në vit të ketë emrin e tyre e t'i kushtohet tërësisht nevojave të këtij komuniteti. Çfarë mendon ti se kanë nevojë fëmijët jetim? Çfarë duan? Të kenë një jetë më të mirë dhe më të lumtur. Mbështetje nga gjithë shoqëria? Besoj se të kenë një mbështetje sa më të mirë dhe nga gjithë shoqëria që na rrethon. Ato kanë nevojë për mbështetjen e shoqërisë, të shokëve. Instituti Kombëtar i Integrimit të Jetimëve, i mbështetur nga Akademia e Shkencave, ka menduar të kërkojë shpalljen e një dite kombëtare për jetimet. Ne i propozojmë kryesisë së Kuvendit të Shqipërisë për të shpallur 20 majin si dita kombëtare në ndihmë të jetimëve të Shqipërisë. Ndihma ndaj kësaj bashkësie është plotësisht realizueshme pasi mundësitë ekzistojnë. Shqipëria pas viteve 90 solli rritjen e lypsave, rritjen e prostitucionit dhe padyshim dhe rritjen e numrit të jetimëve. Mbi ta për një kohë të gjatë nuk u krye asnjë përkujdesje duke i praktikosur për herë të dytë në jetën e tyre. Instituti Kombëtar i Integrimit të Jetimëve Shqiptar, i drejtuar nga njerëz që i përkasin kësaj kategorie, prej 2 vitesh ka nisur të inkuadrohet dhe të zgjidhë problemet e tyre. Prindërve kërkon më tepër vëmendje nga qeveria, biznesi në mënyrë që të jetojnë edhe ata si të gjithë bashkëmoshatarët e tjerë. Sigurisht, jetimet nuk është se kishin nevojë për një datë që të kishte emrin e tyre, por kishin nevojë për ndihmë dhe këtë datë do t'ua kujtoj këtë. Mesazhin për një është unë më vëllezrit. Ku janë vëllezrit? Janë të mbyllur. Shtëpi. Tash 4 vjet. Edhe du liri, du drejtësi. Ky është mesazhi i Blertës, 16 vjeçare, e cila së bashku me 10 fëmijë të tjerë janë mbledhur për të quajtur 20 majin, ditën kombëtare në ndihmë të jetimëve. Të gjithë këta fëmijë kërkojnë një ndihmë më të madhe si nga qeveria, ashtu edhe nga biznesi për t'u ndjerë njësoj me të tjerët, që nuk vuajnë mungesën e një prindi ose të dyve. Edona, 12 vjeçare, ka këtë dëshirë. Unë thjesht doa vetëm një shtëpi për të jem me mamën dhe me motra.
Kjo datë është caktuar nga bashkëpunimi i Institutit Kombëtar të Integrimit të Jetimëve Shqiptar me Akademinë e Shkencave dhe e mbështetur nga një grup intelektualesh dhe shoqatash. Por shoqëria shqiptare nuk mund të jetë një shoqëri e qytetëruar, nëse nuk heq pak nga vetja për të ndihmuar ata që janë në nevojë, jetimët, të praktisurit, të paushqyrit, të rrezikuarit nga rruga e krimit. Edhe ky fëmijë që shikoni po rritet pa dashuri natërore. Ai nuk e di çfarë është një mbledhje apo caktim date, por do të luajë të ndihet si të gjithë bashkëmoshatarët të tjerë. Institutit Kombëtar të Integrimit të Jetimëve Ilir Cumani. Instituti Kombëtar i Integrimit të Jetimëve Shqiptar, duke qenë se drejtohet nga njerëz që përkasin kategorisë e jetimëve, ditë inkuadrohet në problemet e tyre. Ti zgjidh këto probleme duke kërkuar dhe mbështetjen tuaj në këtë drejtim. E vetë fëmijët që kanë mbetur jetim në rrethana të ndryshme kuptojnë diferencën që kanë me fëmijët e tjerë, prandaj ata i kërkojnë shtetit me forcë më shumë për kujdesje dhe ndihmë financiare. Pres nga shteti jo vetëm unë, por për gjithë, përfaqësoj gjithë ato jetime të gjorë, pas janë të varfër, që t'i ndihmojnë pak a shumë me ndihma sociale dhe gjithashtu të kemi një të ardhmë sa më të sigurt dhe të kemi të drejtat të barabarta me fëmijët e tjerë. Kërkojmë që të na japin pak më shumë ngrohtësi, të jemi pak më të afërt me të. Do desha të vazhdoja shkollën e lartë për juridik. Do desha për gjithë ato të cilët nuk janë mirë me gjendjen ekonomike, shteti t'i ndihmonte të gjithë. Aktualisht nuk ka një shifër të numrit të përgjithshëm të fëmijëve jetim në Shqipëri, ndërkohë që ata pohojnë se shpesh gjenden në vështirësi ekonomike dhe rrallë gjejnë përfaqësuesit e shtetit të gatshëm për t'i ndihmuar.